Për një kolë në shpije, s'bile ta di ku i kam fëmijën. Mos më mdesin për jashtë, mos i zonë shivi, mos i zonë bora. Që ato ta kem, ta kam sigur ma shumë nuk po du pi kërkojna. Ka thonë me dekën një jam për, isha me bu e ka shtu Zotit e i sa të rënajsh. Po pja donë me dy qysh pja donë me, ka po peshina me zar, me zar, dikush po na nimon, qështu. Po që është sabat do të me di me hongën. Për gjena kësha me apet, do të me ja bujt golën, se të me fëmijë, që tash e kam mësuar me ata sa janë vogël, o pak ma lehta puna, kur të rritë, kur zojnë me dalën, e së ngojnë, atë e ki punën ma Jo, vallaj s'punona kërkon heq. Nuk punone. Si Jo. po, bashkëshortja punon? Jo, vallaj s'punon, këtë punë të kena keq që kena. Keq, keq. Po. Fëmija kem fal? Tre, dy gjeme një qikë. Sa më mundesh m'ja dal? Vallaj me nxe. Menci. A më të qysh ja dilni kështu pa të ardhura? Po, i kërkush nuk ka thonë me dekën, një jam për, isha me bu e ka shtu Zotit e i sa të rënajsh. Po pja donë me dy qysh pja donë me, ka po peshina me zar, me zar, dikush po na nimon, qështu. Bashkëshortja s'punon të punu, ose është mirë me shëndet? Jo, vallaj nuk ka mirë, me sheqer është, nuk ka të mujtë me punuar, po pja donë me, pja donë me dy qysh është. Po familjar, njerëz të afër, ndihmojnë kështu? Ka pak edhe ata dëshme ditë që me këtu nuk ka kur gjë, pa dhe java, për bukë s'des kërkosh, po sha me bu peshtina di qysh. Po ti si grua, a je mundu për fëmijët, për të ardhmen e tyre me punu? Vallaj, për çdo aksham sabat që ju foli, për ardhme se nuk është jeta e shkurt. Jetës nuk i dihet. Unë ju foli gjithë, me nënë jetën, nështë e keni jetën e gatë, se si cili, kur që është sabat do të me di me hongën. Kur gjena kësha me apet, do të me ja bujt golën, se të në atë mundësinë të me pumonona sa dush, po Zoti. Unë e di se çdo nanë sakrifikon për fëmijë shumë. A më thon cilën sprovë ke pas më të rëndë në jetën tënde? Vallaj me fëmijë, që tash e kam mësuar me ata sa janë vogël, o pak ma lehta puna, kur të rritë, kur zojnë me dalën, e së ngojnë, atë e ki punën ma të rëndë, se dush me pole, nuk ngojnë, një në atë moshë që ngojnë, edhe nuk marrin vesh, se të vogël janë pak pa ndryshe, se ata s'dalin për jashtë, që t'i sillen. Të ma jo është ma problem. Çfarë mosha ke fëmijën fal? I madhi jam për 22 vjet, i vogli 20 alo si ka mush, qikën e kam për 18 edhe një muaj i baj. Qika është mirë, po dy gjënë të së m'pishin kontroll asnjëherë. Asnjëherë. A nuk i marrin këshillat e juaja çka jepni? Vallahi, e i madhi na më nodh, po këton kur t'i foli, këton thot, dhe më së më fani, e që është ta ban në rrafsh edhe, dhe, unë si non vallaj po m'je keq, se sot ka një kohë e shtirë shumë atë, jo për krejt ka ardhën. Po më nona në maksimumin me bun punën teme, po badjava s'është. Sa e brengos kjo që fëmija nuk i marrin ato këshilla që ju ja jepni për fëmijët? Je, vallaj, është me pas mundësi ku me di çka bëj. Ku me di çka bëj, vesh mos mi pa udhës keqe, e mi pas i këtë dynjoja, se sa të ardhni ku e keqe, jo për vesh për gjemtë me për krejt të ardhni ku e keqe. S'ka me të kërkojna mi besu na si kokër, veç punë edhe në shpi. Me punë. Me... A u dikush besimin? Ku ti të shpru kështu në jetën tënde? O ti mu më ka u besimi që s'ka punë, s'ka kur një kur gja. Rrogat e nalta, çka po mujnë pi hipin në rrogat, nuk menojnë për dikon, menojnë veç për veti, që kjo. Po dikon do dikon në minimum kur ta pashi s'ka rrugë dali, një maj. Se vo, po dikush, nuk e di problemet e huja, një është mija, për kështu nësë më pja dalë vallaj, s'po muj m'ja dalë, s'po muj. Shumë kushte trona i kena tepër. Jetoni me qira, keni shtëpinë juaj? Vallaj, shtëpinë e kam, po shtëpi s'kam. Nuk ka për me banu as qenë s'banojnë atë. Çfarë kushte ka ajo shtëpi? Vallaj, të merro. Nuk vlerëson kushtet për banim? Kom lyp ndim, pi kërkojna pi secilit, kom lyp e unë ndimu, po vallaj të Zotit, jo be, nuk jam të i qelë sytë as se di shka. Çfarë kishe pas nevojë me ndihmu njerëz? E vullnetit të mirë. O vëlla, në një shtëpi se për me hongër me luksuze kërkush s'ka. Një shtëpi me pas ku me shti kryt, kur dash dikon për mu kthy në shtëpi, mu la, mu vesh, me lëshu televizorin, me pse thoj si në shtëpi tënde s'ka, ata pi jashtit po vinë në shtëpi, ama nuk po moj, s'po moj m'ja dal vetë, s'po moj, pa më nimu dikush, nuk moj, se shumë, shumë, shumë rënë një kina punë shumë. Që i kishte thonë gjithë njerëzve nëse e shohin këtë video, kemi njerëz shumë të vullnetit mirë që i kanë ndihmuar, gjithë nanave, gjithë familjarëve që ndoshta i kanë pas kushtet jo të mira, për çka kishe pas nevojë? Vallaj, veç ju kisha thonën, jo për luksos, për diçka se veç për një mlojë shpijës, me le ta di, edhe ndeksha ta di që i kom nërkollën shpijës, e nuk janë në rrugë, mos ja boj gajlen që ato, ju lutna se për luksuze kërkush nuk t'jep, po vlla. S'kan ata po punojnë vetë, po për një kolën shpijës, me mizatet minë edhe ndeksha, mos ja boj gajlen me thënë ku po jesin. Unë po trishtoj që tash ku e lo djalin, ku dalë në ku të të thina. Allah, veç të në djenë dikush, me mua, kush do në din, tone, që nëse të ate, në në tepër, jam nervoz me gjithkon, se po i kshyrin do interese luksuze ma shumë në po i kshyrin do që janë ma të varfën, do të smund që janë ma tepër, që kanë nevoja ta me shtoshën, po si janë dalin ndim, ta na po dalin unë, dhe gjithë kush e vlo, se mos kemi unë me pisi, mos kemi punoj pa qore me dalë. A ta bëhet kjo edhe ti me dalë në rrugë, me kërku? Jo, jo, s'dalë ashtu në. Jo, s'dalë s'muj nëse unë s'muj. Nuk shoh jeta të dalën që thëmë një, se si mos kemi dikush, unë po tham, unë e bëj apel gjithve, unë veç për një kolën shpijës, bile ta di ku i kam fëmijën, mos më desin për jashtë, mos i zonë shivi, mos i zonë bora, që ato ta kem, ta kam sigur ma shumë nuk po du pi kërkojna. Faleminderit ai që më ndihmon, dhe ai që s'më ndihmon, faleminderit ndërgjegja tina është. A shpresoj që të bëhet një bëhet një zgjidhje juve. Ju lus gjithë ndjekësit e Histori Tjetër të ndihmon kësaj gruaje, sidomos për shtëpinë, i bëj një thirrje gjithëve. Emri juaj? Feride Ibrahimi. Feride Ibrahimi. Mbas intervistës do të shfaqet numri në, domethënë, aty në faqet e Histori Tjetës dhe ndoshta njerëz të vullnetit mirë do të ndihmojnë ty. Po faleminderit të vlla për juve. Ju lutë Zoti, ma të mira t'ju uroj. Shpresoj që një ditë të bëhet mirë për ju.